să pămâzitiș. Baș pie pace șto. Scom meci. Ci ștat me vieț, domnohon, iam meșero. Pom do că ta undar. S'po besoj as vet. Faleminer për juve dhe për atë për që kanë tripu për këtë shpi, shala, alloj, s'ja hup. Po, vëlla shumë letë, po mdo këta ndër. S'po besoj as vetë. Vëlla i shala, alloj, ish për blenë. Faleminer shumë për juve edhe për punëtorve edhe për tonëve. Jem qytetin e Pejes, nan e birë, Suzana Kadrije, përshëndetje. Përshëndetje. Suzana, që qërë? Vallaj, pak pa qëtë jam pëmarë do në këtia. Pse? Mendor, të qëta mendimi. Pse pëmarë, pse? Qështu për mërzitë, vallaj. Pse për mërzitë? Pa shpije, pa qështu. Sko me qështu. Po, ama, mërzia nuk ta bje shpinë? Po, që me bo, tash. Na e musliman do të më pajtu me caktimin e Zotit. Kërë e shkru në ai, gjdo sen vjen vend vetë. A mund është më na folë për jetën ta më pak? Ola jetën e këm pas shtire shumë. Që 30 vjetë jëmë nda me për burit që të tu. E që ta fëmin. Sa fëmin, një djallë? Jo, e kom atë 5 qika. Vetëm një djallë e kom që ta asë rejtit. Qikat martu me? 2 i kom martu me. Që kjo është me mu, e ka një qik, edhe nusja, edhe fëmija. Qësh për jetani? Paj, qësh. A me anë në ndimë sociale, a me anë në erë? I marë për hapa, qëto që po këqyrë na, se ja, së marë. Hoxha për na këqyrë, për na bjekë qështo sene. Cëli hoxha? Valoj. Kujtimi. I peje së kjo. Emrë një dëna? Lëjdan. Lëjdan. Qëfar moshë e ki? 26 vjeqarë. 26 vjeqarë. A përnën e se në duhet? Vallaj, ka pak përnaj. Qa përnën? Punëtori thjeshtë dhe nga për kërë përkane hujdi për. Okej, ka të zona dy fjallë ti për jetë e jesin që bërë. One, që 17 vjeqë, dhe me thonë, jam me qëra. Me mamin, se jem do baba me këta. Tani ju mërtu, i kam 7.000, që 10 vjetë nga për qëra e jem. Sa fëmi ki? 3. Kam një qike, 2 djemë. Me ju me shumë. Kam edhe motrem, ka s'po u zotin, qështu edhe u da për i burit. E tu e një qëte. Tu e një me qëra? A po më një një adal? Valar jo, shtje, shumë. Tepe. Hade me hongre, me pi, nuk hekin, fërë. Ishë qëraja për në një. Kur nuk ki përshamull në rogë, të malë e kështu. Socialin e kam, e marë. Ja përdu thmive mjë blesare, papirësa, tomel, bukë për veti, qikin e kam në shkollë. Shtishëm. Suzanna, kënë arme jam një shpinë dhe. Shpinë? Ești valda Allah, Iusha. Lejden me gjithë të vjetë qiraja, qiraja, ardita po bohen me shpit juj. Ja, Allah, Iusha. Allah, Iusha, gjithë, tante. Gjeve që për neve, po për krej që keni bo mirë, Allah, Iusha, për gjithë. Amen. Për mirës, edhe kjo familje për bëhatë me shtëpi të rej, zoti, kur mos i humë, zoti është përblef, në është jemi atë ditë, kur vi me ja u dhonë qelësën e shpisë taj. Une, me respekt për nënën, për ja bëj për hajë nënës, pra. Për hajë u koftë, redan, për hajë. Motra për hajë edhe ju vëndenë, inshalla e gëzënit tash, të mirat nesën. Mas kësa, inshallah, mire ma mire vjenë. Ma mire, zotë, ju shpërblef, po vazhdojnë të familja rrëdhë.